Në korat e kaluara, mercenarët thëriton ninxhat ekzistues. Artin e një ninxhaje e vendosnin për spionazh, për ato luftra që bëheshin. Ndikimi i tyre në anën e erës të shoqërisë u rrit me shpejtësi në epokën e shkatëruar nga lufta. Sidoqoftë, koha kalonte dhe trazirat filluan të mbaronin. Shkëputjet e tyre nuk ishin më të mirë pritura. Dhe tashmë fshatrat e tyre u rrafshuan komplet me tokën për të shpëtuar nga kjo rrethan. Ata u shpërndan në të gjithë globin dhe po ashtu u venitën. Por jeta e tyre akoma vazhdo. Ata presin tek dita e rezultatit. Në fakt... Hej! Jam një ninxha pasardhës, emri im është Barton. E habiqme, as ju nuk shihni këto ditë prezencat e tyre. Ashtu si ju dhe mua po ashtu. Ne duhet të qëndrojmë të fshet. Wow! Por unë kërkoj gjëra. E shikon, ne jemi në 2020 dhe unë besoj se ninxhat kanë një vend në këtë botë. Dhe unë punoj shumë fort për ta kuptuar se çfarë ajo është. Vend i bukur apo jo? Sot është dita që ta bëjmë këtë djema. Unë mund ta ndjej. Po në rregull. Pas 3 vitesh ne tentuam në këtë eksperiment. Por sa herë? 2502. A do të funksionojë ndonjëherë ky çamçakëzi i ninxhave? Rebeka, ti e di se si ndihem për këtë. Në fakt, ai ishte më i miri. Ne nuk kemi dështuar. Ne thjesht kemi gjetur 10.000 mënyra nëse kjo nuk do të funksionojë. Po, sigurisht, seriozisht, Barton, nga 10.000 herë do ta provojmë këtë ne? A mund të nxitojmë dhe të marrim kodin kërkues 25 pikë? Apo çfarë? Sigurisht. Nëse ne do të dështojmë, le të ndihemi si bosa. Të lutem, mos më zhgënje. Ja ku po shkojmë. Kjo është e çuditshme. Çfarë? Seriozisht? Ha? Zilja! Do të shpërthej. Çfarë? Djema, kjo është vërtet speciale. Jo, nuk është. Ne gjithmonë kemi bërë përparime me çamçakëzat. Kashije vërtet të mirë. Pas kashije, por nuk ndihem ndryshe. Barton? Hey, këtu lart. Eureka! Juhu! Kjo ndjesi? Çfarë është? Oh, zoti ma! Kjo është manitë! Mjaft me kaq! Daloni! Oh, u lodha pak në fakt. Unë duhet të sigurohem vetëm për diçka shumë të vogël. Çfarë po bën Ron? Shpjegoje vetëm. Kjo shpjegon që unë në fund mund të përfundoj misionin tim. Çfarë dreqin një ti? Në ninxha të e prej fuqishëm, dhe që duhet të zbuloj fuqin e vërtet, dhe që çamçakëzit të ninxhave! Fuqin e vërtet të... çamçakëzit ninxha?
Ke bërë një armë? Në rregull, po shikoj diçka vërtet të mirë këtu. Por ti tani do të vdesësh! Kjo është e o që arprisja nga pasarësit e Hansës. Êshtë dita ime. Mirë këta! Tja! Mu iqë syshë! Fitore! Në regull, Barton, fillo të flasësh. Pra, kur përtypet ky çamçakëz, ninxha mund të arrijë potencialin e tij maksimal. Po, pak a shumë kështu. Por nuk është vetëm kjo. Ninxha dhe çamçakëzi po ashtu bëhen një. Pra, me fjalë të tjera, përtypja çamçakëzit të jep fuqi edhe tek armët. Por pse ti e mbajti sekret nga unë? Sepse e dije që objektivi yt ishte të punohet tek teknologjia e armëve. Sigurisht që ishte objektiv. Teknologjia nuk ishte thjesht për ta realizuar. Apo mos ndoshta do të fillosh në një luftë? Por sigurisht që jo, por nuk mund të të them gjithçka. Po baba im di gjë për këtë? Ishte ai, ëh? Barton? Barton, ti dukesh i vogël. Vërtet, në fakt çamçakëzi ninxha na ka ndryshuar veti. Pse po më shikon ashtu? Thuaj diçka, Barton. Rebeka. Po, Rebeka, nesa po jemi kthyer në fëmijë. Seriozisht? Bëj diçka, Barton. Ninxhala. Pra kjo do të thotë që ky eksperiment ishte një dështim? Po, nuk mund ta them kështu. Le ta therrasim këtë një efekt fatkeq anësor i padëshiruar, Rebeka. Dhe një gjë po ashtu. Kujto se çfarë Edisoni tha. E kuptova pra. Ndoshta Edisoni nuk do e vëri këtë. Ne duhet të rikthehemi në normalitet dhe le të shkojmë në Ninxhala. Po, çfarë është Ninxhala?